Do vallaj me të rran Afrimi të kput, ta merr menja qysh rran ai. Po jo be s'un m'rren mu, por se pse të rren ty mu s'un m'rren. Oj, jo be s'është puna, a më rren mua, të rren ty. Ai qasi tipi është, i qaq mirë i ndreq, rren atë sa, ç'ti me me besu bre qasi tipi o. Po jo be se si të fol ai, unë nuk i besoj atina. Po ti s'i beson, po ai qasi tipi bre është, qasi tipi është. Jo be s'ma merr menja. E që u në shje? Që, P'i kallzoj për Afrim rrencin e s'po beson. Ku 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 ai të rren të sos të kput. Jo po be s'un m'rren mu por zotin po leje. A po do me tregu një rren të atina? Hajt fol. Tha shkova në Stuttgart. Midis Stuttgartit më ka met kerri pa benzin, tha. Menova, menova çka me bo asnjë shqiptar s'e pash, kqyr anej, kqyr knej, ta marri kasetën e Shkurte Fejzës. Ta qes në kasetofon t'ja lëshoj zanin deri në fund. O, kur t'janë mbledh shqiptar, ku je vllavi jem, ku je vllavi jem. Jo po s'i kisha besu unë. Po, ti s'i beson, po, po, ti s'e di be çfarë tipi, ai qasi tipi është, qashtu i ban, i ndreq. I ndreq. Ndreq, be, qashtu është ai. Kështu se që po. Ku jeni? E i gjallë? Shkëm? E i mirë? E i mirë? Qysh je? A jeni mirë? Që bre, ku je Afrim ku po moti? Vallaj që bre, kesh janë një javë n'deti. N'deti këtë ftohtë. Qysh vëllon këtë ftohtë? Kesh n'deti në Afrikë. Po ku e merrni vesh që ku Afrika, po zotin, jeni mësu jo me hangër speca. Afrim, që këta dy shokët ku janë tërzan, nëse ti mundesh me m'rrejt mu që tash i ki 10 euro. Po. Sa the? 10 euro. Po ti jam the 20 euro.